Horoskopi ditor e hën 9 mars 2020. Dashi. Yjet do të kenë ndikim të drejtë për drejtë sot në jetën tuaj në çift. Ato do t'ju nxisin të bëni çdo gjë që të keni një ditë të qëndrueshme dhe pa probleme. Beqarët do të realizojnë një takim fantastik, nga i cili do të lind një histori dashurie pasionante. Financat nuk do të jenë në gjendje më të mirë, por duhet të bëni gjithçka që të mbani situatën nën kontroll. Nëse gaboni, do të keni vështirësi më tepër. Demi. Do të jeni shumë provokues sot ju që keni një lidhje dhe do e bëni partnerin të çmendet edhe një herë pas jush. Her pas here të dyve do t'ju duket sikur jeni në fillimet tuaja. Beqarët do të kenë një ditë shumë të zakonshme dhe pa ndonjë takim brez lëmës. Duhet të presin ende kohë për të tilla ndryshime. Në planin financiar nuk do të keni as pak vështirësi dhe do të jeni të qetë. Binjakët. Ditë e madhe kjo sot mja për ata që janë në një lidhje. Do të merrni vendime të mëdha që do t'u ndryshojnë një herë mirë të ardhmen. Jo të gjithë beqarët do të jenë me fat në dashuri. Megjithatë, asnjë nuk do të ketë një ditë të mërzitshme. Në planin financiar nuk duhet të bëni asgjë të gabuar, sepse mund të përballeni me pasoja të rënda më pas. Gaforia. Jeta në çift do të jetë e bukur sot. Do të jeni bashkëpunues me partnerin dhe nuk do të lejoni të tjerët të kenë ndikim tek lidhja juaj. Në mbrëmje mund të kaloni dhe çaste romantike. Beqarët do të ndihmohen nga yjet dhe do të arrijnë të bëjnë për vete personin e ëndrave të tyre. Të ardhurat do të fillojnë të kenë përmirësime të njëpasnjëshme. Përfitoni nga kjo gjë për të hequr disa para më njanë. Luani. Nuk do të keni shumë fat në dashuri, ju të dashuruarit sot, dhe her pas here ka rrezik të përballeni edhe me probleme. Nuk do të jeni dakord me ato që do të thot partneri dhe kokëforësia e tij do t'ju acaroj pamas. Beqarët nuk duhet të jeni impulsiv dhe të marrin me njëherë vendime, sepse mund të kenë probleme më pas. Buxhetin duhet ta menaxhoni me maturi si kohët e fundit. Virgjëresha. Ditë të rësisht e qetë ka për të qenë kjo e sotmja për ju që jeni në një lidhje. Bëni atë që do të mendoni si më të arsyeshmen, dhe mos mendoni as për të tjerët dhe as për të ardhmen shumë të largët. Beqarët do të preferojnë të luajnë edhe me zjarin, vetëm që të ndryshojnë statusin sa më parë. Të ardhurat do të përmirësohen më shpejt nga sa ju e kishit menduar. Përfitoni për ndonjë investim. Peshorja. Tregohuni të kujdesshëm sot juve që jeni në një lidhje, sepse personat të tretë do të mundohen të prishin planet tuaja. Po filluat mos marveshjet vështirë se mund të stabilizohet gjendja shpejt. Beqarët edhe sikur të duan nuk do të mundin dot të qëndrojnë të vetmuar. Gjendja e financave do të jetë e mirë. Shfrytëzojeni këtë rast për të bërë të gjitha investimet e menduara. Akrepi. Sot do t'i mendoni gjërat me seriozitet juve që jeni në një lidhje dhe do t'i rregulloni edhe problemet që ju kishin dalë më herët. Beqarët me shumë gjasa do të fillojnë histori dashurie të bukura dhe emocionuese. Asgjë nuk ka për të qenë më rutinë. Buxheti ka rrezik të dobësohet sepse dëshira juaj për shpenzime do të jetë e papërmbajshme. Shpejt do të keni probleme serioze. Shigjetari. Priten mosmarrveshje në jetën tuaj në çift gjatë kësaj dite. Pra asnjë moment nuk do të ndiheni mirë dhe mund ta mendoni edhe ndarjen. Beqarët do të kenë një ditë fantastike dhe të mbushur me takime të mrekullueshme. Shfrytëzojeni sa të mundni. Buxhetin nuk do të arrini dot ta mbani nën kontroll, sepse dëshira për shpenzime do të jetë shumë herë më e madhe se sa ajo për kursime. Britjapi. Në tërësi marrëdhënia juaj në çift do të jetë e mirë. Do të flisni hapur me partnerin dhe do t'i thoni më shumë fjalë të ëmbla atij. Beqarët do të bien kokë e këmbë në dashuri me një person që sapo e kanë njohur dhe jeta do t'ju ndryshojë përgjithmonë. Në planin financiar duhet mësoni të shpenzoni me kursim sepse në të kundërt shumë shpejt kanë për t'ju filluar problemet. Ujori. Kjo e sotmja do të jetë një ditë shumë e veçantë për ata që janë në një lidhje. Do i shprehni dhe më tepër ndjenjat dhe do të bëni plane për të ardhmen. Beqarët do të fillojnë lidhje pasionante me disa persona, të cilët
më par I kanë talur dhe as I kanë marrë në konsideratë. Në planin financiar mos kërkoni të pasuroheni shpejt, sidomos nëse kohët e fundit keni pasur vështirësi. Peshqit. Nëse jeni në një lidhje, mos flirtoni me personat të tjerë sot, sepse keni për të pasur probleme serioze më pas. Nëse nuk ndiheni më mirë si më par me partnerin, më mirë ja shprehni atij këtë gjë. Beqarët do të gjejnë një person që do t'ju përshtatet në çdo pikë. Ditë e paqëndrueshme për sa u përket financave. Në disa momente mund të gjendeni edhe në vështirësi të mëdha.